Një 45 vjeçar ka humbur jetën teksa peshkonte pasi dy shohet se ka goditur rrufeja. Ngjarja në fjalë ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të diele në lagunën e Karavastas. Burime zyrtare nga policia thanë se është gjetur pa shenja jete, shtetasi me iniciale AŠ, 46 vjeç, banues në qytetin e Divjakës. Nga veprimet e para hetimore rezulton se ky shtetas ka qenë duke peshkuar me varkën e tij në lagunën e Karavastase gjatë natës, ndoshta jetë goditur nga një shkarkesë elektrike rrufe. Po kryen ndërkaq veprimet procedurale dhe hetimore për zbardhjen e plotë ngjarjes.